Kryebashkiaku Erjon Veliaj kujtoi edhe njëherë qytetarët për rëndësinë e pjesëmarrjes në zgjedhjet e 30 qershorit për të vazhduar kështu projektet në kryeqytet. Ne nuk jemi vetëm një tur militantësh të kuqe dhe blu, po jemi edhe njohës ligjit se kemi shërbyer 4 vite në bashkitë tona. Ju e dini fare mirë që mbas datës betimit nuk mund të nënshkruajmë asgjë. As për të hapur varre të reja, se duam zduam njerë nesër do ketë nevoj për varre të reja, as për të quar qumshin, duam zduam ne fëmijë do duan të pinë qumësht në qerdhe dhe në kopshte, kështu që futemi në qorsokak ligjor prej aventurirësh. Veliaj u bëri thirrje kryebashkiakëve të tjerë që të shfrytëzojnë bashkëpunimin me komunitetin e biznesit për të përmirësuar infrastrukturën dhe shërbimet ndaj qytetarëve të tyre. Ne nuk mund themi që për hir të partisë nuk do pastrojmë Tiranën nesër, sepse kështu kemi vendosur. Ndaj është momenti për të reflektuar këto 38 ditë. Kryebashkiaku Erjon Veliaj vlerësoi reformën territoriale që sipas tij ka sjellë jo vetëm ulje të shpenzimeve, por edhe një administrim më të mirë të financave.